Mirëmëngjesi, jemi rikthyer sërish në studio dhe tani do të lidhemi me Skype, sepse unë tash në studio për në një farë mënyrë e i ftuar në studio. Studio është virtualisht. Ervin Duçellari, emigrant dhe ish futbolist i Dinamos. Mirëmëngjes, mirë se erdhe, edhe virtualisht shumë i mirë se ardhur dhe shumë kënaqësi të kemi mes nesh. Mirë se erdhe Ervin. Mirëmëngjesi, mirëmëngjesi, përshëndetje. Përshëndetje. Atëherë menjëherë pa unë burkot do nisim nga historia e jetës tënde. Në fakt komunikimi bashkë ka qenë nga ato raste ku unë u përballa me një histori të pabesueshme. Ti je ke përjetuar dhe ke kaluar një kalvar vuajtjesh me një sëmundje që të shoqëronte që në moshën 13 vjeçare. Çfarë ndodhi me ty, Ervin? Atëherë moshën 13 vjeçare unë kam qenë ndodhi dashuruar mbas qendre. I kisha qefë që i lagë, dhe më thënë edhe mora një smundi që quhe ekinokok. Nga kjo smundi, dhe më thënë, duhet bëja një operacion që ishte shumë i rrezikshëm. Dhe më thënë, në atë kohë, ka qënë viti 93, dhe mas shumë vuajtjesh, operacioni u krye, dhe po, dhe do më thënë u kry operacioni dhe mbas operacioni rikuperimi ishte do më thënë i shpejt, s'kisha, nuk isha më probleme, pasaj si kanë qënë 13 vjeç në ato, do më thënë edhe gjithmonë dëshira e ime ishte luaj futbol. Fal, Ervin, ti ke pasur kontakt me qenë të pavaksinuar të rrugës që ke marrë këtë sëmundje? Nuk është se ishte personali shtëpis që ju e vaksinoni dhe mirë mbanit? Që thashtë dhe më parë ishin qenë të lajë. Në një në treshë nuk konceptoj, nuk ishte koncept për vaksinimin e kafshëve aso kohë. Në ato ka qenë, dhe më të një qenë gjithëndetë. Po qëfar ndodhë dhe qëfar të bënd të kë mikrob, praktikisht që të detyroj ty të shkoje deri në operacion. Çfarë ndodhte të trupit tënd? Kë organ të goditi? Ajo goditi mëlçin. Shkoj në mëlçin. Dhe më thënë, kë mikrob shkon në mëlçin, në mushkri, nuk e di dhe tjetër. Dhe më thënë, dhe... Stafilokoku, që shërpunë. Ishte e letë në atë ko për të diagnostikuar në kushtet e Shqipëris? Diagnostikimi ishte i letë, por urimi ishte pak i vështirë, sepse ishte operacion nga halbë, me ta nuk para kishte shumë, me ta mbajnë më ndullë. Po, normale. Dhe të kanë qënë, kanë qënë fogëllë atëherë, dhe mbajnë ka qënë doktori Hysen Neta, ka qënë të pediatria, dhe dhe më thënë atëherë, aja, me gjinoati librat, në ato që të shikonte se si do e krymë, dhe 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 pastaj, ma shumë orës jam zuar, se më kishin dhe në shumë narkoz, edhe se nuk e dini sa do zjasë si operacion. Dhe aty të zbuluan tre qiste e kinokoku, i hoqen, do më thënë, dhe moqen dhe një pjesë mërqiste, mërqia rigenerohet, ka atë dhe pinqia rigenerohet. Dhe në basa saj, pastaj, gjdo gjë vajti mirë, gjdo gjë më regu, fillova ustërvicja, gjatë kosi isha 13, u servisja para se të smurja, dhe më thëmë, po pasaj e zbulove që nuk isha më fuqishëm, më i pa fuqishëm, bëra i kontrol, dhe më thëmë, që rutinë dhe aty e zbuluan, dhe më thëmë. Dhe në fakt t'i bie në sy, Ervin, përshkak edhe të peshës, të paraqitjes e jashme, duket si kur kjo operacion të kishtë ndikuar në shëndetin tënë, pa diskutim. Dhe ti përbalesh për së dyti herë, kur ke shkuar në mosh madhore në Itali, ku zgjodhe të punosh në ndërtim, apo jo? Pas 10 vjetës shërohen në Itali, si gjithë të rinjtë atëherë për t'ikur diku, dhe shkoj në Itali, filloj punë në ndërtim, dhe pa prit mas një natë, dhe më thëmë në gjumë, po flija gjumë, tasi e mora gjie brëndshme, ku ishte quet Porta Vena, ose Vena Porta, nuk e di, dhe rria në shpi me shok, do me thëmë, dhe i gjoja të shokit e mërë nuk pëndje e mirë, po më pënftof e trupit. Dhe marin edhe, atëhe problem për dokumenta, kështu, se ishin me emigrant, do me thëmë, edhe shkojnë në spital me dokumentat e i shokut, bëjmë një fotokopje të
të zezë, mos të duke të tyre, ata do më thënë e panë situatën, morën direkt, në futër në vajnë gjak, do më thënë se kisha unë shumë gjak, dhe transferuan spital tjetër, ku aty do më thënë e rikuperuan këtë venën, e rikuperuan dhe pasaj vazhdova jetë normale, do më thënë si jeri isha, nuk, do më thënë kam pas gjithmonë atë që nuk e quaj vetën të smurë, a kuptoj edhe edhe shokve i thoi, ore, mos... Psikologikisht, ke luftuar shumë psikologikisht që mos ndieshe i sëmurë. Ajo ka qenë, ajo është arma atyre të shokve. E kuptoj. Shiko, pash nga informacionet që më dhanë vajzat, nga historia jote, jeta jote nuk ka qenë dhaqe letë, jo vetëm për shkak të sëmundje, sigurisht, por për shkak edhe të vazhdimësisë të ndër, të emigrimit, këthimit, peripeci, kamionet, ke, më tregojmë pak, kalojmë në këtë etapë pak, sepse me sa duket pavarësisht vështirësive shëndetësore, ti e përballur prapë me vështirësi të tjera, me vështirësi të cilat ta kanë vështirësuar, se e përdora shumë shpesh të fjalën, po është e vetmja që më vjen kur mendoj për historinë tënde, të gjithë procesin e jetës tënde deri më sot. Çfarë ndodhi më pas? Më trego pak. Atëherë, kur kam qenë në Itali, gjithmonë pa dokumenta, ishte vështirë të gjej punë pa dokumenta në atë kohë. Punoja me ditë, dhe më thënë, nuk isha dhe kisha të afërm në anglinë që më thënë që hajde se anglija është më mirë, ndë i këtej, okej. Okay. Atëherë, dhe më thënë, gjithë, si ka një gjithë, dhe më thënë, se s'ka pas mundësi vizash edhe këto, edhe të shirë që vëshirë besër, me kamion jam njësë, jo, më falë me, e në të parë jam njësë, e kam bërë di tre, do më të jam njësë me pashaport falsë, si gërëve, pashaport diku. Dhe përfundoj në Angli, pastaj aty fillova punë në ndërtim, si fillim, pastaj u njoha me disa shok gjerman, do më thënë, edhe me ata filloj e punoja në për këto markatat e festivalit, do më thënë, ose këto ku bojnë këto krishtlindjit, që quhet Winter Wonderland, që se... Filloja punoja me ta, pasaj u bëra dhe nga punëtori tjeshtë, u bëra dhe si për marës, dhe më thëmë punoja, punonin ortak me ta, dhe u mera gjithmonë me punë, stërvitje, ishe gjithmonë aktiv, gjithmonë, dhe më thëmë nga shëndetja, asë i lojë problemi, kur papritë mas pastaj, ndodhi që mëlqia të loj ato përsëri probleme, u shtrova në spital në Angli, dhe gjithmonë pa dokumenta, që problemin dokumenta, dhe po kisha këtë pasaportën që isha nisur në parë, dhe në atë emër jam regjistruar, që ishte pasaport çeke, dhe e fort ishte se mësollën dhe për këtës qek, se unë nuk e fisja njërë anglishtë në ato, mësollën për këtës qek, thash, po e unë jam qek, thash, po jam rritë një për këtës gënjeje, do të gënjeje, e kuptoj, njëri u bënë gjithë shka nga nevoja. Ashtë dhe për një situatë shëndetje. E zikë për jetën, edhe... Okej, ata komunikova italisht, okej, morën për sipër, kisha një blokim të një venë në mëlqi, dhe më thënë, unë nga isha shumë, dhe më thënë, nga që bëja dhe stërvitje, isha edhe brënda 10 ditësh, unë u dopsova komplet, rash nga pesha, edhe më thënë që duhet bësh transplant, më thënë, merdi, u shokova se thash nga palesa direkt transplant, thash që shkë mua bërë, të kujtë. Shiko, po? Po? Dhe, që kanë të përsh transplant, ke thash të përsh, po, mentin, jemi një lache, unë fillohet duke i refuzoj e lache, që thash të rejtë. Ervin, sepse duhet ta përmbledhim pak historinë pa diskutim, historia jote është, e thamë, është një kalvar i gjatë, i cili vuajtjesh pa diskutim, i cili në fund ka një triumf, sepse si ti sot je shumë mirë, je me familjen tënde, ke vuajtur shumë, por e rëndësishme është rezultatin në fund. Duhet të ndalem pak të të pyes për vajtjen tënde në
Angli me bashkëshorte në kamione. Mund ta kalojmë të pyetit. Okay. Nuk do të ndalesh tu. Në rregull, atëherë shkojmë edhe flasim se si je sot kaq luftëtar, sa të fort ka bërë jeta, që ti të përballesh çdo hall, çdo ti vësh shpatullat e tua jetës dhe fatkeqësive. Sepse un duam nëpërmjet teje pa diskutim të sjell mesazhe, mesazhe të cilat janë të forta për njerëz të cilët mund kenë problematika shëndetësore sot dhe dorëzohen. Ajo ana psikologjike që ti the në fillim që është arma kryesore. Po. Gjatë rëfimit të ti, Ervin i tha një moment që filloi të refuzonte ilaçet. Edhe ishte kjo një pikë demoralizimi në jetën tënde, Ervin, dhe kur ishte ai momenti që ti gjete shërim dhe gjete shpëtim nga kjo smundje? Patjetër, ishte momenti që unë fillova të refuzoj ilaçet, edhe imagjinoj u demoralizova, familja nuk kisha njëri nga familja, vetëm shokët më vizitonin, ishte një moment shumë i vështirë. Për mua, po gjithatë gjithmonë pozitiv me veten që diçka do bëhet. Dhe për momentin, domethënë, ata e pan që kjo vena që ishte bllokuar, u zhbllokua vetë vetiu. Filloi duke u përmirësu. Edhe në momentin që filloi duke u përmirësu, se unë nuk merr ilaç, u përmirësu vetë vetiu. Do të thonë gjithmonë kam besuar në Zot, do të them vetëm Zoti ka bërë të mrekullit. Filloa duke u përmirësuar, dhe ata futën një unaz, do më thënë, tek ajo vena, që mos të mbyllte më, dhe më thanë, do dalesh, jem rregull tash. Dola, filloa pasaj jetën aktive, si gjithmonë, dhe filloa bëja kontrollet shpeshta, ku aty zbuluan që, këto zbuluan dy njolla në mëlçi, që këto ishin tumor. Në pak të video të dëgjonim edhe me zësh, momenti i takimit me djalin pas 4 vjetësh, ku ti Ervin kthehesh në familjen tënde i rikuperuar, i shëruar dhe totalisht në rregull për të jetuar bashkë me djalin edhe me bashorten. Është një moment që... Qohet herët në mëngjes, kthehet dita kur mbaran, me kur gjën nuk paguhet, mund i babës tënë, me atë sa po mund, po na bën i darën, gjithmonë derën qelë, kur e lipim parën, e sigurën familjen ti bën dertë që i ki, ajton ditën, punën e, mendin e kon shpin, njërës në balë, kur e fshin, e nalit me pushu, çdo sen e ka halal, në sofër për me shtru, bëhet dur, edhe gur, qa e presin burin, një shpi, pa babë, si shqiponja, pa flamurin, kuj... Shumë emocionu se pa diskutim. Praja e shikot. Si ka shënë ai takim për ty? Sepse një ndër vështirësitë ishte që ti kishe djalin larg prej 4 vitesh nuk e kishe takuar dhe ai të ngjan ty identik. Edhe kaçurelat e tua e ka identik si ty. Dhe vazhdojnë pak të pjesa e smundjes ku më desh të largoja nga Anglia, sepse munges dokumentash, marë kamionin, shkoj në Itali. Në digjonin falj. Që të lutë, Ervin, të vërgojnë ndjes, po duhet ta koncentrojmë pak, sepse nga kam baruar koha jemi në kohet në minutat limit. Unë e di që historia jote është një histori për të shkruajtur, një roman i tërë. Vetëm të lutëm, ta koncentrojmë pak. Faleminderit. Atëherë, transferojmë në Itali, ku nëpërmjet shumë, dhe më thënë, miq që u angazhuan që të ndihmonin, duhet bëja, mjekët moqen shpresat në Itali, si në Angli, dhe më thënë, në Angli më thënë që është shumë e vështirë, për 6 muaj ti duhet, në dhanë 6 muaj jetë, duhet bësh transplantacion zonë. Në Angli ishte shumë e vështirë, pa dokumenta, në privat ishte një çmim, diku ke 300.000 pound, të udesha dhe donatori, ku nuk mund të gjithë donatori, vendosa tikja në Itali. Tiki në Itali, dhe aty pa dokumenta, shumë probleme, disa miqë u angazhuan, u shtrovan spital në Itali. Në Itali më thanë, këtu në Itali arrojët se kjo transplant mund të kryet, sepse shumë e vështirë, të ka shumë komplikacione dhe nuk ta me njëri përsipër. Zidhen pas taj, qëfar ndodhi? Që thash mbaroj të zdojtë. Thash, kanë një do thash. Fillova ulusja,
aty një shoqe, një mikesha ime që quhet Bora Tatari, më ftoi tek një kishë. Aty praktikonin profecinë dhe më foli profecia, më tha gjithë jetën time dhe ç'a po ndodhte në ato momente në jetën time. Dhe kjo ndodhi e gjitha nga besimi që kishe ti në Zot dhe një farë mënyre shpëtimi dhe qetësia shpirtërore që ti pate. Dhe realisht duke të uruar gjithmonë që ti t'jesh mirë me shëndet dhe t'jesh i bashkuar me familjen tënde, duke falënderuar pa diskutim që ndave historinë tënde me në emisionin tënde zgjodhe pikërisht ABC në mëngjesit. Faleminderit shumë dhe vetëm shëndet Ervin. Falmund për shëndet e persona që... Po patjetër. Është Lumba Lushi, Sonila Alushi dhe Borana Tartari dhe Sajmir Prenga. Okay. Përshëndet. Ja njerëzit që kanë ndihmuar për rrugtimin dhe shëndetin e rikuperimit. Të përshëndesim dhe ne. Faleminderit shumë dhe fort aty. Okay, kemi qenë në këtë lidhje. Shiko, se mund të duket ndonjëherë pa edukat që ne mundohemi ta ndërpresim, shiko, njerëzit kanë jetën e tyre dhe shikojnë e konceptojnë ndryshe, por që hapësira televizive është ajo që duhet të jetë pak më ngurtë. Justifikoj ndërhyrjet e mia të cilat duhet bën për të menaxhuar kohën televizive. Ndërkohë ora është 8:34 minuta. Ne do të shkojmë tek Aurela Gaçe me 99 sfida, që është praktikisht kënga e saj re. Po. Ju të dyja? Ne do të lëmë ty, do të gjojmë bashkë me Jorgo Pullman për gjithë parashikimin e yjeve që kam. Po ta sfullim në kohë Jorgon. Kjo është pak por e sigurt. Faleminderit shumë. Ndjekim këngën së bashku. Pafshim.